O, kemi mësuar dhe jena rikthyer në vlog të radhës, ku po du me ju thonë shumë faleminderit për supportin, faleminderit për 10.100 subscribers, edhe vazhdojna kena me ju mund me veti, edhe kur t'i rregullojnë edhe dhëmët inshallah, kështu që stay tuned për info ose për vlogat e radhës. Like, subscribe, vazhdojmë. E, jo, kema pësa më le, inqizova porzi, të shku të matina, mirë po, matina dental klinik, mirë po s'kom inqizu mrena se i kom bo do inqizime, do rengena të sene, kështu që s'kom mujt me inqizu, s'kom po të ko, ama shka me bo. Nesër, do të më shko apet, inshallah, ju marrë me veti edhe inqizojna, kështu që ta editojnë një super challenge. Tu editu videon! O, kema thonë e di që jam pak truhët, po, shërë, prit pak dalë në pak me thonë. O, kema thonë e, e në këtë maskë se dhamë të kap lëmë, kështu që, ha. Shtova. Se di aje në të ajo, kështu që, në të shku rrugët për ka shpia. Let's go. O, kema mësa më le, unë arë qëtu me hushu edhe të më vim pak krija, kështu që të pres me arë me morë me trotinet, se. E, jo, kema mësa më le, mirë mëngjesi kejve, qova për gjumit, edhe tash, masi flejta jam të një pak hiq, mush, më shkelën syzat. Masi flejta jam të një pak që mu kanë mush bateriat, jam me energji, dje s'kum inqizu hiq për arsye se ti po thonë për që ata e kum nu maskën, mirë po, kur e menojsha, kur të shqip, s'kum bo nej sen pa lidhe që me mshi ftyrën. Kështu që unë jam të rregullu dhonë, kjo krejt te Matina Dental Clinic, që gjenden në rrugën Petar Mazhunko te Dr. Sadria, o shkoni për se valla bila ja vlen. Kështu që më thonë, dhe dje masi jam kthy në shtëpi, edhe u konsulti 2 gjysa 3, nuk e di ca, edhe u ula me hongër buk, kisha oriz, orizin kam marak edhe me buk me hongër, u munojsha, s'mujsha me hongër buk, veç oriz thatë. Buka më këshyrke, ma mbaj ke me sy, dhe ke gën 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 me gën. Nuk mujsha. Kështu që që ata edhe kur si mush brit me buk, normal që s'ki as energji, edhe s'ku mujt as me inqizu, të në thasht hi live, bërëm, o, pa Free Fire, bërëm vesh nejna just chatting me juve, ma kaloni kohën, t'ja ka nis një vetime madhe. Zht, u daj ke qiell dhe i ka 9 diçka, 9 gjysë ndoket, veç ka murmuru. Edhe mos i ka bo murmurima, thash mos hi këtu se i ngrej rrezatimi më kall, ke më shkun struja. Kështu që ma pësamëlli, tash shkojna të hajna buk, të pina kafe, edhe të pushojna pak, ta na vazhdojna me ushtrimet e ditës së sotme. Edhe let's go! Havalanı. A, B, C, Ç, T, L, E, I, F, G, J, H, I, J, K, L, M, N, N, O, P, Ç, R, R, S, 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 Ş, T, T, U, V, muhabetin se pa dhomë edhe problema me dhomë, po. Qështu as sot jam tu hi live, është tu hi u vezi live të me për arsye se do fjalë s'muj me i shqiptu, edhe s'muj qysh me komentu live stream, qysh me komentu lojën, në të hi edhe u vezi sot, edhe në të bon jo 48 sa se u kam bo 24 saat prej se që jam qështu, në të bon jo 48 dhe në Mos dhe nesër, ne. Në të bon një 48 dhe nesër. Haha, ku këtë interesant. Dhe nesër në të bon një 48 saat në 3 ditës, edhe mujna me vazhdu. Edhe inshallah kur të noj ato, do më thonë kam i gjodit këtë shkronjat. Ai do më si po ta, do shkronjat s'delshin që duhet, e le mo, Kejt. Po, besoj që kur të noj edhe dhonë, kanë me dalë një great job, një punë e shkëlqyeshme. Ndërkohë i shihni. Ok, më thonë lej, jam tu editu videon kështu që tash unë që shpo kalon. Shpresoj me dalë një editim i mirë edhe një video e fortë, kështu që let's go. E bu me një pelat vogël, po, sorry. E jem rikëthy më nona me rume! Wow! A je, qyre që po një accept në live stream. Exhaust accepted. Live, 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 live. Qy, shikoni bukuroshin, a jem bukur... Hajde, vazhdojmë. Jemi live, më thëmë le, ama këshire që ki karakteri shumë është të më pëlqy. Shumë është të më pëlqy. Nëse shout to Bihaki se ke pas ka këtë karakter dhe do tjera ma shumë karakteri fort. Bravo. Nice. Këto janë më thëmë le kuali, ato, finalistat. Figi veç pak ku shkoj. Figi, Alban edhe Shkupjoni, Shkupjan. Ty Shkupjan kampionat e live të sotshëm. Edhe me damage anisoj. Kuku. E jo, kemë më thamë lloj, kaq ishte sa i përket edhe qëti vlogi, ignoron e backgroundin mas, se tu pastru, normal, gjatë shpije mo. Kështu që më thamë lloj, po du më ju thonë kaq ishte sa i përket qëti vlogi e për çështjen e dhëmbëve për të Matina Dental Clinic, kam ju murë me veti me një vlog tjetër ku kam i ndrejt, dhëmë, do me thonë, sa alo si kum ndrejt, op, sorry mikrofonit, sa alo si kum ndrejt se kjo nuk komentosh, mos me nani, kështu që më thamë lloj që kaq sa i përket kësaj video, shpresoj që të ketë pëlqy, faleminderit shumë për supportin, I love you all, shihemi në videon tjetër, peace out.